Boboshtica njihet jo vetëm për mikpritjen, por dhe për rakinë e manit, një nga produktet më karakteristike të zonës. Çdo verë me pjekjen e manit nga pemët shekullore, banorët i rikthehen kësaj tradite të trashëguar brez pas brezi. Gjatë muajve korrik dhe gusht, kazanët e rakisë vjen në punë, ndërsa sipas banorëve këtë vit prodhimi pritet të jetë i bollshëm dhe cilësor. 3 rrenjë kam. Sa prodhim nxirrni me to? Me ta mund të nxjerrim 20-25 kg. Sot fillova dorë të parë që zgjej. Këtë traditë të vazhdojmë, do të ruajmë. Rakia mund të lejë 5-6 ditë. E mbusha kadën unë sot. Nuk merr me kadja. E pres unë dhe e le 5-6 ditë. Të 6 ditë e filloj e hedh brenda. Brenda në kazan, e lyej kazanin, kjo është plot me ujë, edhe rrjedh këtu me kuri. Tradita vazhdon të ruhet nga të moshuarit e fshatit, disa prej të cilëve janë rreth 90 vjeç, por edhe nga gratë, të cilat janë bërë mjeshtre të prodhimit të rakisë së manit. Sipas tyre kjo raki dallohet për ngjyrën karakteristike dhe vlerësohet edhe për vetitë e saj kurative. Premë për mëngjes në orën 5, pa dalë dielli, i mbledhim manat, kam 5 rënga atje, ishtem në but, katë mbledhim gjene pra, mbushet ajo dhe e mbulojmë pasaj për të zjerë e lëmë 7 ditë. Një qik qafa po të dhem, për kove të shkon. Kjo është ilaç për çdo gjë. Edhe unë e pi, edhe sot në mëngjes unë ardha nga manat, ja odha plakut kafene dhe rakin, piva vetë. Sa shkon kilja e rakisë së manit? Po shkon edhe 15. Prodhimi i rakisë së manit mbetet një element i rëndësishëm i trashëgimisë kulturore jo materiale të zonës së Korçës. Tradita ruhet kryesisht në Boboshticë dhe Drenov, ku rakia e manit shërbehet së bashku me reçel si shenjë mikpritjeje për çdo mysafir.